A kërkon të ndjehesh sa më mirë? A kërkon të kënaqesh gjithnjë më tepër? A kërkon të përjetosh emocione të mrekullueshme? A kërkon të qesh gjithçka që do, kur ti do? Tek ne gjeni më shumë se kudo tjetër dhe cualitet më të lartë nga kushdo tjetër. Tashmë Premier League edhe për 3 ditet të tjera ekskluzive. E a tani në pakun Premium dhe Premium HD, përfitoj gjithçka me një qmim vërtet special deri më 15 korekt. E a... Ja.